Një 40 vjeçar u ekzekutua mbrëmjen e sejnte sapo kishte zbritur nga makina e tij në Kurbin. Viktima e identifikuar si Ilir Gjini, që njihej gjithashtu me 3 mbiemra të tjerë, Koka, Lika e Nure, është qelluar me 7 plumba në organet jetësore. Policia ndërkohë ka identifikuar dhe ka shpallur në kërkim autorin Emilian Suti, i njohur edhe si Artur Suti. Ky i fundit ka hapur zjarr menjëherë pasi Gjini kishte parkuar mjetin e tij tip Benz dhe po hynte në pallatin ku banonte. Edhe pse ka tentuar të largohet, Gjini është ndjekur dhe qelluar sërish pranë hyrjes së godinës. Paraprakisht mësohet se viktima dhe autori banonin në të njëjtën lagje. Sipas policisë, autori Artur Suti është dënuar me 5 vite burg për kanosje për shkak të detyrës dhe ka precedent penal për armbajtje pa leje. Gjithashtu ai ka qenë arrestuar në Belgjik për vjedhje. Në vitin 2011, ai ka arritur të shpëtojë edhe një atentati para komisariatit të Kurbinit. Artur Suti është vëllai i Gentian Sutit të Fortit Laçit, i arrestuar më parë për drogë, vjedhje dhe vrasje. Në 2010, vëllezërit Suti u arrestuan dhe u akuzuan për tentativë vrasje pasi hapën zjarr ndaj policisë dhe u përballën me akuzat mbajtje pa leje të armëve luftarake, fyerje për shkak të detyrës dhe mosbindje të urdhrit të policisë. Dyshimet e para për vrasjen e sejntes lidhen me qëndrimin e viktimës jashtë vendit, ndërsa ekspertët po vjojnë punën për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes, si dhe identifikimin e autorëve të tjerë të përfshirë. Për kapjen e 40 vjeçarit, në ndihmë të policisë vendore janë angazhuar edhe shërbimet e forcës kombëtare të sigurisë së njësisë Shkodër.